Anije Butrindje Forcës Detare Shqiptare me mision në detin e Gje. Gjatë patrullimit në zonën e saj të operacionit, mbrëmjen e dieshme ka shpëtuar një gomone me 50 migrantë, me cilët 40 burra dhe 10 gra, e cila ishte nisur nga zona Qesme në Turqi drejt ishullit të Kiosit Greqi. Ministria e Mbrojtjes ka njoftuar se menjëherë është bërë shoqërimi i gomonës, si dhe njoftimi i situatës drejtorisë bregdetare turke, greke dhe Frontex. Emigrantët janë marrë më pas nga roja bregdetare turke, e cila ka vijuar lundrimin drejt portit të Qesmes. Në vitet e fundit që pas nisjes së misionit në Egje, anije shqiptare kanë shpëtuar shumë emigrantë nga zonat e luftës që tentojnë të shkojnë drejt vendeve të Bashkimit Evropian.